Punën e kishte kryer e ishte nisur të shkoj për shtëpi. Por nuk bëriti si zakonisht e familja, drejtori i shërbimeve publike në komunën e Istogut, Enver Rugova. Në parkingun e institucionit ku punon, ai u sulmua nga bashkëvendasi i tij Fatmir Shala. Unë me një shokun tim, pikërisht këtu, kemi dalë, ai ka ftaft, pej kerrit ka zbrit edhe ka në drejtim tonin, më tha, pse s'po do me kry këtë punë, pse më tha, po largona pe zyri, thash, po unë nuk kam çka më thonë ma shumë se çka o meta jo më thonë edhe më goditi befasesh, të unë ka goditi në këtë pjesin të. Dirisa thot se pombe të njëjtin ishin takuar më parë. Edhe pse na ka fy në zyre mu edhe stafin, nuk na kalon më punu, i kemi thonë që largohu për zyres, ka dalë një të qetë. E gjithë kjo kishte ndodhur pasi që i dyshuari kishte bërë kërkes për subvencione për gypat e kanalizimit, ku si pas Rugovës a i donte më të mëdha se sa ato që i ndonte komuna. Na kemi menu me gypat betonit që gjithë kun u i mbledhësat kryhen me gypat betonit, po, aj nuk ka pranu fare dhe dje nga ka thonë që me gypat betonit këtu nuk kryhet kjo. Dërisa i dyshuari është në mbajtje, familjarit e ti thonë si janë tronditur nga jo që ka ndodhur, dërisa shtojnë se kishin telashe me një përrock si pasoje vërshimeve. Për konflikt nuk dija absolut, se unë jem konë shpe, unë e kom dërmorë, kom full me atë komunorë, tha dojme në esh këtë punë, edhe kom menu që ajo vesh kom në esh, djali pak ka shku, ka të vetë qa u bon, qa së bon, ta shki, dhe fjalli ju ka ndollë, dje. Me atë personin që ka bon fjallë, jem shok, jem jarona, jem mishtë në mjë veti, jem gjenje ku me ditë që ka më bon për shëshrojnë, po dëse në shkojnë më renë. I arrestuari ka pak ditë që kishtë ardhur nga Zvicra. Andaj, baba i ti sqaron se nuk kanë asgjë personale me zyrtarin komunal, që është vëllau i deputetit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Naser Rugovës. Kësë me atë kemi bon, dështë më e më morë vesh e me mshel këtë punë edhe me kalu sa ma mirë. Madje, këtë tha se djali ti ishte dorzuar vetë në polici. Ndërkaq, si pas prokurorisë Pejës, i dyshuari është ndaluar për 28 orë, por që organi akuzës do të bëj kërkes në gjykatë për masën e paraburgimit.